dëgjova gjatë gjithë hapësirës publicitare që kolegja Nila Akhmataj është lidhur me Zotin Panajot. Ndërkohë, nuk e di në qoftë se do ta ndihmonim regjin të lidheshim me Panajotin, apo t'i japim... Panajot, më dëgjon? Po. Emri tim shef Republikës i se... Atër... Jam filani, unë të thashë jam njëna 14 të saja. Zotri... Emri tim shef Republikës i. Zotri, edhe njerë, nuk të kemi thënë se kush je, por një nga vlezrit e Veronikës dhe Veronika ka të drejtë të di nga 4 vlezrit se kush je ti. Tani të lutëm. Vetëm emrin kemi thënë, ju jeni të kaqë të rritur, sa në qytetin e tuaj të Vlorës dhe në gjithë Shqiprin, ka shumë persona me këte emrë që keni. Nuk ta kemi thënë mbi emrin pa me rakë. Zotri, prandaj, Veronika ka të drejtë, motra juaj, të di se me kën nga vlezrit, do balafaqohet ditën e sotma. Kështu që të lutem, regullat ne i dim, prandaj, kemi marrë të gjitha masat e dura. E para punësh, shumë i papërgjeshëm përsa i përket transmitimit. Ishe u largove, dilte i zënë, dilte i fikur. Me gjitha të është përgjësie jotë jam. Në shumë një që unë jam i shmurë dhe unë bile jam edhe me vlezit në spital në kine së më mëja. Edhe në kine së më ati që vishë në spital. Kam bërë kënë fërat edhe bëjqotët dhe kam me edhe pjetë beshtu që jam të në spital. Atër, shumë mirë. Atër, Zoti Panajot, të shkuara fillimisht, me gjitha të e ke gjetur mundësin të lidhesh me ne dhe për këtë gjë më vjen mirë. Kemi Veronikën e cila po dëgjojnë me kureshtje, qëfar nuk ka shkuar në emisionin e parë si pas teje? Që ku ka gënyër motra juaj? Unë ajo që kam thënë, nuk të i të rritë, se do gjithë ka të në dhe, do gjithë po sotër, të e të falsër gënyësër. Veronika, në qëfë se do ndërysh vënd dhe pa vënd, u largua Panajoti dhe nuk mund të adëgjojmë akuzat që t'ka bërë. Por nuk është vetëm kjo akuz të lutem, nuk mund të ndërysh në momentin ma lërë mua në dorë t'a menagjoj emisionin. Këte emisionet drejtoj unë, Veronika. Edhe ditën e hënë kemi pas shumë probleme bashkë. Në basë këshillave që t'japim vazhdimisht, si do mos kolegja Nila Akhmataj vazhdojnë me të një të një. Të lutem, më ke detyruar të largohet Panajoti. Nuk po mësojmë asgjë nga akuzat e Panajotit, se qëfar fshine në familjen tuaj nuk po arrit ta kuptoj. Më mslasë është tani, Veronika. Dëgjo, motrën, dëgjo, Veronika, këtu, në të tila fjallë që pranoj Zoti Panajot, nuk janë të vërteta, dhe aji nuk asë të motër asë ta. Kjo është e sigur dhe gënjeshtër. Kjo është totale, ta verifikohë që të duat. O, Veronika, më falë, sepse ne që nga dita e hënë dhe për para ditës hënë flasim vazhdimisht me ty. Ti nuk e ke mohuar faktin që ke braktisur edhe një fëmi tjetër, por nuk do të flasësh për këtë fëmi. Kështu që është e drejta juaj të flasësh apo jo, e ke hedhur në koshin e plerave apo jo, e ke bërë dënimin për këtë fakt, por kjo nuk do të thotë që ti të thuash që Panajoti gënjen. Atër di Panu nuk e ti unë. Atër e ke braktisur dhe një tjetër fëmi, se nuk e gjash lindje, zonjë. Jo, jo, nuk kam braktisur asë një, di Panu, dhe që i ta verifikoj Panu në politikë, ku të dojë... Po pse i ke pohuar për kolegen, që unë e kam braktisur të shkallët e spitalit, jo të koshi i plerave. Veronika, të regojë sinqertë me publikun, e ke braktisur dhe një tjetër fëmi, apo jo? E kanë ngatruar emisionin me zemërta.